Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion. Shqip është një hapësirë mbarëshqiptare, andaj nga të gjitha trevat jeni të ftuar të ndajmë dilemat, dëshirat, mundësitë, përpjekjet edhe arritjet tona. Sot është Jeton Selimi dhe Riad Bejtullah, mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Dy studentë, jeni 23 vjeçar sot? 23 vjeçar. Dytë. Janë të dy shumë të rinj dhe janë të profesionistë në atë që bëjnë. Janë të dy në përfundim të një libri të rëndësishëm që i ka kaluar praktikisht filtrat akademikë dhe do të publikohet muajin e ardhshëm në lidhje me krimin e organizuar ndërshqiptar. Do të flasim më shumë për librin e tyre, po do të flasim gjithashtu edhe për zbulimet e tyre në lidhje me diçka e cila është e kemi detyrë ta njohim, ta kuptojmë, se ndryshe nuk e çmontojmë dot, nëse duam ta çmontojmë apo jo. Së pari, libri pra për një muaj është gati, i realizuar nga ju të dy? Fillimisht, sa i përket pjesës së librit, libri është punuar 4 vite radhazi. Ju jeni student? Jemi student të kriminalistikës, domethënë e kemi përfunduar fakultetin e kriminalistikës në Shkup. Pastaj kemi vazhduar studimin në të drejtë penale në master, domethënë. Në universitetin në Shkup? Universitetin e Tetovës, faktikisht, domethënë universitetin shtetëror. Po mirë po, ky universitet sa i përket shkencës së kriminalistikës, vonë është akredituar, për shkak se gjithmonë shkenca e kriminalistikës në Maqedoni ka pasur zbehje, të themi, sa i përket aspektit shqip. Kanë qenë disa universitete tjera private, por nuk kanë qenë deri në atë në formë të profesionalizuar. Unë nuk e njoh, në fakt, nuk e kam idenë si funksionon në Shqipëri. Ka kriminalistikë në Shqipëri? Në Shqipëri ka kriminalistikë, po. Ka fakultet? Si? Fakulteti është në kompetencat e Universitetit të Tetovës, po ashtu e kina edhe profesorin nga profesorin nga Tirana, Ervin Karamuçi, që është ekspert i kriminalistikës. Ervini është profesor? Po. Është në Tetovë? Jo, në Universitetin e të, në Tiranës. Domethënë edhe ka drejtim të kriminalistikës këtu. Ë është shumë profesor i mirë në këtë aspekt. Ë po ashtu rrugëtimit ton, sa i përket rrugëtimit ton akademik, ne përfunduam bashkë katër kemi qenë gjeneratë në shkollën e mesme për ekonomi dhe drejtësi, pastaj filluam studimet në Universitetin e Tetovës. Ju nga jeni të dy? Shkupit. Shkupit. Shkupit, po. Domethënë shkonim në Tetovë, se vetëm Tetova kishte këtë drejtim. Filluam studimet atje, e, bashkarisht me kolegun tim, domethënë, fokusi jonë ishte ambicioz, me vullnet që të arrijmë jo vetëm një përfundim të fakultetit, po të arrijmë rrugën akademike më të qeshme, të shohim se çfarë do të sjellim për këtë drejtim ne si shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nga gjithë kjo, në 4 vite radhazi jemi shpallur studentët më të dalluar, me sukses mbrej 9.5 e lartë për 4 vite radhazi, si bursistë të Universitetit të Tetovës, po ashtu edhe në nivel republikan, sa i përket shkencës së sigurisë. Nga kjo kemi pasur konferenca të ndryshme, gara të ndryshme akademike. Bashkë gjithmonë keni gjithmonë gjithmonë kemi qenë bashkë. Bile konferencë ka patur konferencë faktikisht ishte garë akademike që organizua nga organizata e paqes ndërkombëtare, ku gjithsej ishin 40 projekte që do konkurronin dhe të pesë më të mirët do të financonin apo do kishin donacion nga organizata. Vendi jonë kaloi vendin e dytë atëherë ishim viti i dytë, mendoj, ku tema ishte inkurajimi i gjinisë femërore në shkencën e kriminalistikës. Për shkak se gjithmonë kjo shkencë, sidomos në trevat shqiptare, ka pasur dobësi për po pra, ja, merrem mend unë një gazetare që nuk e di që ne kemi një degë të tillë. Domethënë i bie po. I bie që profesori Ervini ndërsa flet kaq shumë për krimin, do të flasi për kriminalistikën edhe degën e tij, që ta bëjë më të njohur, i bie se ka bërë mirë detyrën profesori juaj, që ju e mburrni gjithsesi dhe e dini ju, s'kam si ta di unë sa i mirë është ai, por dua të kuptoj që ju bashkëpunoni, pra ju jeni në Tiranë, sepse keni një aktivitet të përbashkët, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni e Veriut. Gjithë fakultetet, pa marrë parasysh se është i Shqipërisë apo i Maqedonisë apo i Kosovës, bashkëpunojnë ndërmes veti, sa i përket temës, temave të ndryshme. Gjithashtu edhe kriminalistika është zhvilluar më tepër kohët e fundit në Maqedoni dhe Shqipëri. A Kosova është pak më e zbetë për temat e kriminalistikës. Dhe kurse në Maqedoni gjinia femërore është më e zbetë. Në Maqedoninë e Veriut ka më pak. Më pak gjinia femërore po, është më e zbetë. Po në Shqipëri, në Shqipëri ka. Shqipëri besoj se është në numër më më i lartë, po. Më i mirë është një numër. A kurse Po ja te tema që bëtë ju, cila ishte arsyeja që i mban larg ose më mirë le të themi, cila është mundësia si t'i afrosh gratë? Sa i përket sa i përket kësaj teme, ne i kemi analizuar në projekt atëherë kur fituam edhe këtë në për këtë drejtim. Pikat kryesore pse. gjinia femërore nuk kyçet shkencat e kriminalistikës apo është e dobët në këtë aspekt, është se mentaliteti tek shqiptarët. Gjithmonë ka qenë ajo lëre se kjo është punë burrërore, nuk është punë për femra, domethënë e kanë e kanë e kanë ndajtur vetë si ide, jo vetëm për pjesën e kriminalistikës, por edhe pjesën e policisë. Ka qenë shumë e dobët në atë aspekt. A pa detyrën e gjinisë femërore kjo punë nuk mund të bëhet. Për shembull, kontrolli i gjinisë femërore në shumë bastisje të ndryshme. Pastaj kemi marrjen në pyetje, ajo psikologjia femër me femër ka ndikuar shumë dhe domethënë një mashkull nuk mund të nxjerrë informacion apo të marrë. Një femër arrin Po, një femër arrin bashkëpunimin shumë më të lehtë. Kështu që ka nevojë për femrat në kriminalistikë. Po, dhe prandaj projekti jonë atëherë arriti edhe në Kombet e Bashkuara ku shkum në Selin në Vjenë, oh. Në Vjenë patëm atje organizime të huajt ku fituam dhe donacion dhe financim dhe u implementua. Domethënë e bëm një analizë vitin 2022, 2021, 2022, gjinia femërore në Maqedoninë e Veriut ishte vetëm 4 femra që kanë kyçur studimit. Më pas, pas implementimit, për shkak se shkuan nëpër shkolla të ndryshme të mesme, e prezantuam projektin, i inkurajuam, e prezantuam se çfarë përfaqëson kjo shkencë. Prej 2022 2023 dokund kemi arritur 40 deri 45 gjinisë femërore që janë kyçur kësaj shkence. Ta shohim se çfarë është kjo shkencë. Super, bravo. Po. Do më thënë, ju nuk dorëzoheni, jo vetëm punë akademike, po edhe punë. Ashtu, po. Por i kryen personave të ri. Sa mirë. Ndërkohë, përse do, çfarë takimi është ky që bëhet tani, që bëhet nesër, normalisht? Në faktikisht konferenca akademike studentore është organizuar në Tiranë, në bashkëpunim me Universitetin e Tetovës, me Universitetin e Prizrenit dhe Universitetin e Gjilanit. Domethënë janë tubuar gjithë studentët që janë në ciklin e masterit, që kanë qëllime akademike dhe në qoftë se kanë bërë ndonjë botim, për çfarë dallim shkencë, nuk ka rëndësi. A, ftohen që të komunikojnë me njëri tjetrin. Sa interesante. Ndërkohë, më bëri shumë përshtypje edhe mënyra se si ju dërguat një email sa profesionale. Ja çuat shumë mediave, u përgjigja vetëm unë apo si? Po, në përgjithësi, themi realisht ju ishit e para që cilët na keni pranuar. Patjetër. Edhe është kënaqësi të jemi këtu. Falenderoj shumë për mbështetjen. Unë i përgjigjem gjithmonë të gjithë atyre që duan të flasin dhe duan të tregojnë çfarë bëjnë, cila do qoftë ajo. Domethënë është një kënaqësi e jashtëzakonshme që të jenë të ftuari në dritare nga të gjitha trevat. Aq më tepër që po flasim për kriminalistikën dhe për nevojën për të kuptuar më shumë çfarë bëjmë ne, sidomos pas viteve 90, domethënë mënyra se si krimi ka ndryshuar, mënyra se si duhet shkuar tek. Çfarë është kriminalistika në fakt? Çfarë bën ajo? Zbulon kriminelin, zbulon arsyet, çfarë bën kriminalistika? Dhe po i pyes të dyve në këtë rast, zgjidheni vetë. Ashtu. Kush flet? Kriminalistika realisht është shkencë e re, e cila është avancuar kohën e fundit maksimum. Domethënë kriminalistika përdor metoda teknike, taktike dhe metodike. Dhe gjithë këto i grumbullon për vetëm qëllim për zbulimin e veprës penale e cila është kryer nga ndonjë krisur dhe nxjerrjen e saj në pah. Pra, kjo shkencë, kohën e fundit është relativisht shumë e re, por ka avancuar shumë në shumë shtete, jo vetëm në shtetet rajonale. Fokus më të madh ka në pjesën e Evropës dhe pjesën e Amerikës, të cilët e fokusojnë shumë këtë shkencë. Siç e cekëm kohën e fundit e ne, është më e zbehtë. Pra, kjo shkencë mendoj që duhet edhe shumë më shumë për të avancuar, për t'i dhënë një fokus të qartë. Si e kam fjalën për mënyrën studentore, se studentët i kyçin në këtë drejtim që të kemi gjenerata sa më të suksesshme. Ju jeni në momentin që mund të bëni një lloj krahasimi dhe të kuptojmë, domethënë, si është kriminaliteti i këtyre viteve, domethënë me çfarë ka të bëjë, me lëndët narkotike, me çfarë lloj krimi kemi të bëjmë ne tani në Maqedoninë e Veriut, duke krahasuar pastaj edhe me Shqipërinë, Kosovën, Ballkanin. Rastet i ke mund ta bësh. Sa i përket kriminalitetit, ndryshimit kriminalitetit në mes Maqedonisë Veriut, Shqipërisë dhe Kosovës, shpesh kriminaliteti është i njëjtë, por varion nga pjesa e shtetit. Shembull, ku është më i fuqishëm sa i përket asaj drejtimi. Shembull, narkotika më tepër është e përfshirë në Shqipëri. Shqipëri Po. Ka më shumë këtë problematik. Arsyeja e vetme apo arsyeja mund me thënë se kryesore është vetë porti që e ka më afër, edhe shteti si Italia që e ka më afër, grupet mafioze, krimet e organizuar më tepër janë zhvilluar në Itali, edhe jo dihet, është parashikuar edhe më herët është parë. Shembull, kemi edhe bashkëpunime edhe më tepër më të lehta, shqiptarët e Shqipërisë kanë bashkëpunime më të lehta sa i përket Italisë, për arsye se më afër janë dhe bashkohen me ndraghetat, me mafia tjera si Cosa Nostra e tjerë. E, kurse në Kosovë më tepër është krimi i kontrabandës së armëve. Kontrabandë e armëve, kontrabandë me qeniet njerëzore, njëjta vlen edhe në Maqedoni. Maqedonia është më e kufizuar sa i përket krimit se sa në Shqipëri. Krimit të organizuar. Po, krimit të organizuar. Ndërsa sa i përket dhunës, pjesa e shqiptarëve të Shqipërisë ka kanë treguar dhe tregojnë ende më shumë brutalitet. Domethënë, Maqedonia e Veriut, Kosova dhe vendet rajonale me krim të organizuar për shqiptarë, në aspekt shkencor, shqiptarët e Shqipërisë përherë kanë treguar më shumë brutalitet dhe dhunë, dhe kjo i ka mbajtur, si të themi, më shumë emër, më shumë që u ka dhënë. Ç'do me thënë brutalitet dhunë ku? Brutalitet, unë ka patur shembull rastet të cilat janë kryer veprat penale, shembull të ndryshme që janë organizuar, për bëj fjalë për krim të organizuar. Te vrasjet, te hakmarrja mbrenda grupeve, domethënë gjithmonë ka qenë më brutale. Sa i përket Kosovës, e, mentaliteti ka qenë më i butë dhe më më një farë frige nga shteti ose në Maqedoninë e Veriut, domethënë grupet nuk kanë qenë deri në atë deri në atë masë që të eskalojnë çdo lloj çdo lloj limiti. Pra po më thoni që në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut krimi i organizuar është nën kontroll. Në Shqipëri është jashtë kontrolli? Jo që është jashtë kontrolle. Domethënë kontroll mbahet nga të tre shtetet, po e kam fjalën për atë fenomenin dhe karakterin e mbrendshëm të personave që e kryejnë këtë. Që, që shqiptarët e Shqipërisë janë më brutal, më të dhunshëm. Janë më brutal në aspektin e krimit të organizuar. Domethënë këto grupe kanë treguar shumë vrasjet më të zakonshme të cilat kanë ndodhur brenda grupeve. Ë janë të përditshme dhe le të themi të pamëshirshme. Ka patur edhe nga nga Maqedonia e Veriut, Kosova edhe vendet rajonale vrasje, por Nga analizat kriminalistike del që shqiptarët e Shqipërisë kanë patur një farë brutaliteti sa i përket karrierës së tyre në krim të organizuar. Po mirë, ju më thoni brutalitet shqiptarët e Shqipërisë, po më falni, çfarë ishte ai rasti i Kosovës që ai i tha pagoi një vrasës me pagesë dhe i tha Po njëjtë. vritet i tha në sy të fëmijëve, i mbajti dorën gruas që të vritej në sy të fëmijëve. Ajo është. Më falni, ajo ishte kulmi i po, po. kulmeve domethënë. Ajo ka bërë çdo limit, ajo ka të bëjë shembull me brutalitet mendor, ato është rast personal familjar, domethënë nuk ka të bëjë me krim. Nuk është krim i organizuar, ka të bëjë çështje familjare private të cilat trajtohen nga aspekte tjera të kriminalistikës. Pra, domethënë, mund të themi që krim personal privat ka normalisht, normalisht në të dyja vendet, por Shqipëria ka më tepër krimin e organizuar. Krimi i organizuar është i fuqishëm, është i sofistikuar sa i përket gjithë aspekteve tjera. Po besoj se këtu ndikimi më i madh është se vetë struktura e krimit të organizuar, sepse më tepër janë në Shqipëri janë të kanë hierarki, si mund me them si piramidë, se kemi kryesues të bandës, të grupës, të krimit të organizuar, ku ato ka edhe anëtarë të tjerë, të cilët veprojnë për ta kryer punën, të cilët janë punësuar, mund të themi, ose bashkëpunëtorë. Shpesh në aspekt kriminalistik, akademik është trajtuar se a llogaritet krimi i organizuar shqiptar si një mafia. Dhe shumë dilema janë ngritur mbi këtë aspekt nga kriminalistë dhe kriminologë të huaj. Jana Arsovska, një profesoreshë nga Universiteti i New Yorkut, City University of New York, ajo shpesh është marrë me hulumtimin e krimit të organizuar shqiptar dhe ajo konsulton se Mafia shqiptare nuk është si një mafia, për shkak se nuk i plotëson kriteret e përgjithshme siç janë Camorra apo Ndrangheta e Italisë. Domethënë, nuk kanë atë ato fuqinë e madhe për shkak shembull e zëmë shembull, në qoftë se disa grupe kriminale në Shqipëri ose kudo që të jenë tjetër shqiptare, kanë patur lidhje me politikën dhe janë mbajtur, kanë qenë aktive për atë afat kohor, zëmë 5 vjeçar, 3 vjeçar. Me ndërrimin e qeverisë vjen organiza, domethënë strukturë tjetër. Atëherë këto organizata bie, e kjo shembull nuk ka ndodhur me Italinë dhe grupet tjera. Domethënë, këto i kanë, domethënë, nuk e kanë atë fuqinë që t'i tregojnë presion shtetit për në aspekt të krimit. Për të konsultuar. Pra, që të quhet mafia do duhet që t'i tregonte presion shtetit dhe jo të binte nga ndërrimi i pushteteve. Ndërrimi i pushteteve. Pra nuk e plotëson këtë kriter dhe prandaj nuk mund të themi që në Shqipëri ka mafie. Në Shqipëri, shembull, nëse bëjmë një analizë të, të shkurtër se çfarë do të thonë mafia. Në Shqipëri ka organizata kriminale dhe në qoftë se dy ose tre organizata kriminale bëhen bashkë, që ka pasur, që janë bërë bashkë, atëherë formohet sindikata. Dhe në qoftë se dy ose tre sindikata pastaj bëhen bashkë, atëherës lind mafia e mirëfilltë. Deri më tani, në Shqipëri, kemi hasur në indicie, të themi e ka cituar edhe vetë profesor Karamuço këtë definicion, se në Shqipëri kemi hasur në formimin e dy tre organizatave që kemi indicie për sindikatë. Pra, nuk kemi arritur deri te ajo mafia e mirëfilltë, familje mafioze e strukturuar. E kuptoj. Kjo është një një kjo është një fakt i mirë. Që s'kemi arritur atje. Po. Por ndërsa s'kemi arritur atje, çfarë ke të fortë në Shqipëri? Çfarë çfarë ke? Vrasjet ndërmjet tyre, kriminalizimin e shoqërisë, kthimin e tyre në element fetishi, çfarë kemi forcuar fatkeqësisht te krimi i organizuar? Sa i përket krimit të organizuar, domethënë, e gjithë shkaku varion prej bizniseve apo prej diasporës, domethënë. Shkaku i vetëm që sjell deri te dhuna apo deri te vrasjet është krejt bizneset ilegale që ka ndodhin në Shqipëri apo në tërë Ballkanin apo trevat shqiptare. Çështja ilegale, domethënë transportimi i narkotikëve, merrja me punën e narkotikëve, kontrabandimi i armëve, kjo sjell deri te dhuna, deri te vrasja, shkaktimi i pasojave shumë më të mëdha. E gjithë kjo varion gjithmonë është e lidhur edhe me diasporën në Evropë, shembull ose në Amerikë, sepse shumë shqiptarë ka që operojnë prej atje, por janë figura të fshehta. Faktikisht ato bashkëpunojnë, ato janë si urë lidhëse me shqiptarët në trevat tona. Po. Ato në mënyrë direkte shqiptarët e nëpër Evropë apo në Amerikë kanë bërë bashkëpunim drejtpërdrejt me mafia tjera, krime të organizuar, domethënë çka veprojnë po, në Itali, Gjermani apo krime tjera turke. Kemi, është cekur interesante dhe një vepër do të ta ndërlidh me këtë, çfarë ka luajtur shembull rol në fillimin e mafias shqiptare. Edhe interesant del se shumë analistë edhe e kanë konsumuar them këtë temë, është se roli i kanunit të Lekë Dukagjinit, domethënë janë bazuar në ato parimet e besës, në fillim domethënë ka pasur besë, por kjo duhet parë në dy këndvështrime. Në fillimet e veta, mafia, pas hapjes së kufijve, domethënë gjatë viteve 90-ta, kur dolën jashtë shqiptarët në Itali, në Gjermani dhe në SHBA, e, u konsultuan se si burra të besë, domethënë nga mafiat e huaja që u jipte punë, ato e krynin atë punë dhe nga kjo përfitonin. Po. Domethënë ishin punëtorë në fillimet e tyre dhe kjo gjithmonë e ndërlidhnin me rolet e kanunit, jo vetëm të Dukagjinit, por edhe kanunet të tjera. Por, sa i përket këndvështrimit të dytë, nëse flasim për krimin e organizuar shqiptar sot, ky ky kanun nuk ekziston. Pse nuk ekziston? Për shkak se nga kjo del realiteti, se në ditët e sotme shohim kemi vrasje të shumta brenda grupeve të ndryshme, vëlla me vëlla, partner me partner, por çështje kriminale pasurore. Domethënë është zhdukur ai parimi i besës të cilën u flitte gjatë viteve të fillimit të mafias shqiptare. Dhe nga kjo del që shqiptarët jo që donin ta respektonin ato parim, por nuk kishin zgjidhje tjetër në fillimet e veta, shembull. Ishin të punësuar. Ishin të punësuar. Tani që japin punë nuk kanë pikën e respektit. E, fiks ashtu del në një farë forme. Tani që japin punë. Në fakt tani shqiptarët japin punë. Për të larë hesapet, për të sjellë dhe çuar drogë, për prostitucion. Ka më në Shqipëri në kuptimin kontroll ose trafik ndërkombëtar, domethënë si është tani Shqipëria? Në kohët më të hershme, Fillimet sidomos. Sidomos fillimet gjatë tranzicionit apo gjatë viteve 90-ta çka ishte, atëherë ka qenë kontrabandimi me njerëz ka qenë shumë më shumë i madh. Tash kohët e fundit është zbeh kjo. Se kjo është fokusuar më tepër në shtetet e Afrikës, shtetet më mbas çka janë Ballkanit apo në karrierën e parë shqiptarët kanë vepru si çdo popull tjetër, domethënë, sidomos pas kohën e luftës në Kosovë, çka çka ka qenë, kohën e luftës atëherë ka pas kontrabandim shumë të madh të të njerëzve. Për përfitim, trafikim me njerëz, për, për përfitime apo dobi të vetat, ekonomike, sociale, domethënë. Shumica të cilët janë janë transferuar në tregun e jashtëm, ë nga analizat e dala dhe hulumtimet që kanë bërë shumë profesor, del që nuk kanë qenë të njoftuara se ku po shkojnë. Domethënë, pastaj kur janë përballur me realitetin, domethënë në shfrytëzimin e tyre në prostitucion, atëherë se shumica kanë janë është krijuar një situatë e palakmueshme në atë kohë. Gjithmonë e kujtoj momentin kur duke ecur në rrugët e Prishtinës, Arbër Xhaferi Po i flisja për intervistën që sapo kisha mbyllur me Roberto Saviano dhe ai fliste për mafian shqiptare dhe unë kisha një habi të madhe që ai përdori termin mafia shqiptare sepse unë mendoja që shqiptarët ishin punëmarrës, jo punëdhënës dhe duke folur në këtë mënyrë për intervistën që sapo kisha marrë atëherë me Roberto Saviano, Arbër Xhaferi më tha, i shikon këto vila? Ato janë bërë nga prostituimi i vajzave shqiptare. E njëjta gjë pastaj me kur hapa sytë dhe fillova të kuptoj më shumë, e njëjta gjë kuptova që kishte ndodhur në Shqipëri, ndërtimet e para ishin në themelet e tyre shfrytëzimin e vajzave shqiptare, prostituimin e tyre nga vëllezërit, nga shokët e vëllezërve, nga djemtë e mirë, nga djemtë e mirë shqiptarë, të cilët donin para me patjetër dhe iu mbyllën sytë, iu errësuan sytë dhe nuk donin t'ia dinin. Kështu që femra shqiptare është në themel të gjithçkaje, është rozafa jonë. Do duhet flasim më shumë për këtë, por gjithmonë del diçka tjetër edhe e harrojmë. Ndërkohë që sa mirë që ju i shkoni profesionalisht gjërave, besoj edhe në këtë libër, duke kuptuar çfarë është çfarë dhe duke i thirrur gjërat në emrin e tyre. Mua realisht çfarë më habiti kohët kur filluam të merremi me këtë dukuri, për shkak se ishim të ri dhe kur i kyçesh një teme kaq delikate, atëherë përballesh edhe me farë kritika, të themi. Kur fillova, jo me aspektin e rangut të akademikëve, por me rangun e shoqërisë civile, kur merrshim mendime, dhe për pyetja jonë ishte përherë, pse shkruani kundër shqiptarëve? Pse shkruani kundër shqiptarëve? Edhe përgjigja jonë ishte absolute dhe e direkte, nuk po shkruajmë kundër shqiptarëve, shkruajmë kundër krimit të organizuar shqiptar, që pasojat i vuan populli shqiptar, pasojat i vuajmë ne si shoqëri në përgjithësi. Edhe kjo ishte përshtypja dhe është e keqja e shoqërisë tonë, se për shkak se popullit tonë shqiptar është krijuar bindja se krimi i organizuar shqiptar është krenari për shtetin tonë. Ne krenohemi me, me personat të cilët e mbartin në supe krimin e organizuar. Domethënë, një figurë kyçe, të cilën e njeh populli, dhe gjithë krenohen me ato, dhe askush nuk krenohet shembull me një një të themi një specialist të policisë, shembull një një specialist të RENEA-s, shembull ose ndonjë tjetër të cilët ka dhënë kontribut në kundër krimit të organizuar, po gjithë me figurat kriminale. Dhe kjo është një e keqe shumë për shoqërinë dhe rininë tonë, të cilën rritet në këtë rrugë dhe nuk kemi çfarë të promovojmë kur ai patjetër e sheh me syrin e mirë atë mafiozin, le të themi në thojza. Kjo është e tmerrshme dhe e vërtetë. Po. Do thënë ata kanë fetishin e pëlqejnë, duan të dinë, duan të kuptojnë. Janë rritur me idenë që ai mirë ia bëri, po mirë ia bëri kujt? Sepse, ok, unë e kuptoj Maqedoninë e Veriut është pak problemi i shtetësisë i shtetit, domethënë të ndarë. Po këtu shtetit shqiptar mirë kujt po ia bën ky? Kujt? Fëmijës tënd, neve. Fiks. Problemi më i madh qëndron gjithmonë te çështjet ekonomike, domethënë sidomos ne si shqiptarë, si popull, si më i varfër, gjithmonë kena pas kënaqësinë më të madhe te çështjet ekonomike. Dhe kjo e gjithë kjo procedurë vjen vetëm për shkak të përfitimit të parasë. Shpesh ndodh që edhe rinia, ku e cekëm edhe më herët edhe kolegu, janë mburren me grupet mafioze për shkak Përfitimi se atë e shikojnë si person më i lartë, por si person me të ardhura shumë më të mëdha dhe ai e di se në shtetin tonë me rrogë normale nuk mund të adresohesh tek standardi i atij personit. Edhe gjithmonë për kjo bie shkak që ne të ndjekim rrugën e ndonjë personit kriminal për të adresuar deri te përfitimi më i madh që edhe ne të arrijmë nesër mbas nesër përfitim Kemi atlete firme. Se ky është budalliku më i madh. Ky është problemi i shoqërisë që nuk shpjegon dhe nuk di çfarë do. Dhe më besoni, nuk e kanë vetëm njerëzit, fëmijët në nevojë, familjeve në nevojë që shikojnë, po shembujt nga vijnë, nga ata që kanë. Dhe ata ju përplasin në fytyrë shembullin e parave që harxhohen dhe shpenzohen kot. Fatkeqësia shumë e madhe ndër ne nuk është krimi, është fakti që të pasurit tanë, ku jeni ju e ku jam unë e kudo janë, nuk shpenzojnë për librin, për kulturën, për artin, fare, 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 s'duan t'ia dinë, domethënë unë nuk e di, nuk e di dhe nuk po them të japin ndonjë lëmoshë, ë, po them të ngrenë universitete, po them të të mbështesin universitete, të mbështesin gazetari kulturore, të mbështesin jetë kulturore, Të të mbështesin arsimin, këtë po them unë, këtu po them, jo lëmosha na 5 lekë ti edhe mbyll gojën mos më shaj mua, se ky është turp i madh. Dhe kjo është arsyeja që ça ça ka, ça të ngelet ty të argëtohesh edhe të bëhesh spektator i kriminelëve. Me jetën e tyre, me të dashurat e tyre, me Instagramin e tyre dhe ti pastaj kështu rritesh, të ka vrarë veshin kjo lloj jete. Dhe ky është problemi. Prandaj unë ju thash menjëherë po, ju dy djemve që jo vetëm studioni për kriminalistikë, por edhe punoni, edhe angazhohemi në këtë. Për ditë, domethënë, përshtatuni me një kohë tjetër, e cila kërkon literaturë, kërkon të shkruash dhe të lexosh dhe ju po e bëni. Prandaj doja që ju të ishit këtu. Ashtu. Si një shembull i njerëzve që more merr kënaqësi edhe duke shkruar, edhe duke lexuar njeriu, jo vetëm duke treguar markën e rrobave, dhe këtë s'e ka marrë vesh kurrë, domethënë, ça kënaqësi është. Që të thuash unë kam veshur këtë markë, ti s'e ke. Këtë s'e kam marrë vesh, po nuk jam njeriu i duhur për të folur për rrobat. Ndërkohë ju duke folur dhe duke treguar studentëve të cilët nuk dinë ç'do bëjnë me karrierën, i ngacmoni duke i thënë për shembull që po më pëlqen, është fushë interesante, do doja të isha, apo i mendojnë që është Mirë është të jesh kriminel, jo të kapësh kriminelin. Ne gjithashtu edhe në librin tonë, punimin tonë akademik që e kena punu, e kena punu si për t'i tërhek studentët e ri që të akreditohen, që të lexojnë, të studiojnë lidhje me atë punim që e kena bë, sepse jo vetëm se e përshkruajmë krimin e organizuar shqiptar, por edhe, domethënë, japëm inkurajim se si do të veprojnë ato në të ardhmen. Ideja ishte kjo, Për shkak ta paraqesim realitetin, ta shohim se ku është mafia shqiptare në thojza. Domethënë, as të fshehim, por edhe as, as të shtojmë. Ta shohim se si funksionon kjo. Domethënë, ka pasur shumë e, portale, le të themi, ka pasur shumë njoftime të rrejshme për fuqizimin e mafias shqiptare në Evropë, në vende e, të ndryshme, por nuk është përballur gjithmonë me një punim shkencor adekuat për atë drejtim. Kemi në në pjesën e Italisë, ku kish portale të ndryshme dhe njoftime të ndryshme ku thotë se Mafia shqiptare dominon tregun e kokainës në rrugëve të Romës apo rrugëve të Milanos, por kjo nuk është aspak e vërtetë, për shkak se nuk mund të funksionosh në rrugët e Romës apo rrugët e Milanos pa marrur leje paraprake apo të kesh mbështetje, dhe kjo ishte qëllimi i i fokusit të mafias shqiptare kur arriti në Itali aso kohe. Fokusin e kishte krejt në pjesën e Toskanës, ku nuk kishte shumë dominim në në veri mafia shqiptare. Domethënë, jugu gjithmonë u koordinofte nga Kamora e asaj kohshme. Prandaj dhe fokusi ishte në zona të paprekura. Dhe ne do vazhdojmë, besoj me tema të, të ngjashme, po ashtu e kemi pasur edhe si projekt të radhës pas përfundimit të këtij, e, temën e diplomës për master, unë e kam zgjedhur për shembull për vrasësit me pagesë, ndërsa kolegu im e ka për gjobvënien. Ah, sa interesante, do doja diçka për këto të dyja tani në fund të emisionit. Më trego pak më shumë për Vrasësit me pagesë nga vijnë, domethënë tashmë janë gjithë shqiptarë apo i merrin nga jashtë, si funksionon? Funksionimi, shembull, është paraqitur le të themi kohën e fundit më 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 i suksesshëm, të themi, ka pasur më shumë rritje, ë edhe pse ka qenë ndër vite. Por ne dallimin duhet ta bëjmë edhe shpesh në aspekt shkencor ngatërrohet kjo. Ta dallojmë vrasësit me pagesë me vrasësit serial. Për shkak se vrasësi serial mund të ketë një gjendje emocionale, familjare, psiqike, probleme dhe ai e ka një mision ta kryejë, për shembull, t'i vret 10 persona për çështje ideologjike, çfarë mund t'i ketë ai. Tani, shyqyr s'kemi kështu të çmendush po, akoma. Në shtetet e huaja, jo, po, ama për shqiptarët jo. Po. Edhe domethënë bëhet dallimi këtu, ndërsa sa i përket vrasjes me pagesë, ato gjithmonë motivohen, domethënë kryejnë shërbim për grupet kriminale. Po. Dhe kjo ka funksionuar në, në dy mënyra. Vrasësit me pagesë shumicën e rasteve funksionojnë brenda grupit, domethënë ekziston një grup aktual dhe brenda atij grupit ato marrin porosia, domethënë pagesa kryhet, domethënë ai është i atij grupi, funksionon për atë grup dhe kemi vrasës me pagesë të pavarur, i cili funksionon për gjithë grupet. Domethënë kush jep porosinë, ai e kryen shërbimin. Ai shkon pavarësisht, mjafton të marrë lekët, domethënë vret grupin tjetër, vret këtu, nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi, domethënë ai punon për çështje të pavarura. Po. Sa më shumë është i madh fitimi, aq më shumë edhe interesi bëhet për për kryerjen atyre punëve. Shembull në Shqipëri, Maqedoninë e Veriut nuk ka pasur, ka pasur por jo deri deri në atë pikë, por në Shqipëri është i njohur kohën e fundit ky fenomen. Sidomos bëjmë fjalë në grupet e Shkodrës, pagesa të ndryshme, vrasje të ndryshme që ndodhin. Bile ka pasur rast kur ranë edhe përgjime në Sky City të grupeve të ndryshme, shembull Barajve dhe Licëve, ku shpesh mund të citohet edhe citati e, është interesant ku thotë për një për një vrasje e cila nuk ishte një vlerë të madhe dhe thotë ish vrasësi, domethënë që flet në telefon thotë ta kryej unë vëlla thotë, nuk ka nevojë për pagesë kësaj radhe, e ke për qejf. Domethënë shikoni çfarë pike kanë arritur këto grupe të strukturuara në Shkodër. Domethënë ta kryej thotë unë, nuk ka nevojë për pagesë këtë rast. E ke e ke nga shtëpia me një farë me një farë fjale. Domethënë merr një kafe. Po, se nuk është personi ndonjë rrezikut aq të lartë sa që mund të krijojë ndonjë të them ndonjë plan strategjik apo është me peshë që mund ta dëmtojë reputacionin e vrasësit me pagesë. Mirë, kuptoj, një vrasës me pagesë apo është profesionist, domethënë ruhet mirë, sepse ai në përgjithësi në Shqipëri ka kapje, domethënë kapen. Ka kapje. Vrasësit po. kapen, nuk mund të thuash që po bëhet nami, vranë jo, edhe jo, s'e po. din ku shkojnë. Të gjithë po kapen. Do si si e vë kokën në rrezik apo mendon që do dalin, do si. Po shumica e këtyre personave deri shum, duke menduar karakterin e këtij personi, mendimin e këtij, një person i cili mendon për vrasje, ai pjesën tjetër e ka as nuk e mendon fare, domethënë sa të zgjat në të zgjat. Po duhet të mendojmë siç mendojnë ata. Siç mendojnë ata. Po, dhe ai thotë, i marr lekët, pastaj po shkoj në burg, do dal prap, do vras prap, do thënë janë. Është Nuredin Dumani një rast për të studiuar? Është një rast shumë për studiuar që është ballafaquar, domethënë i është dorëzuar drejtësisë, ka shumë materiale të mira për të marrë dhe për, domethënë ky rast i ndihmoi shumë, por në këtë rast tjetër, sa i përket vrasësve me pagesë, nuk duhet nga organet e rendit, edhe pse është dorëzuar të ketë zbutje maksimale për shkak se ai ka bërë vrasje të shumta. Domethënë nuk mund të merret vetëm si rast, u dorëzua drejtësisë, na ndihmoi neve, Hajde ta mbyllim sytë. Po, të mbyllim sytë, Se pastaj mund ta bëj kushdo, të vrasë, të dëshmojë dhe të shpëtojë. Asgjë askujt. Asgjë askujt. E prandaj është. Vrasje të tmerrshme. Vrasje të tmerrshme. Nuk harroj asnjëherë gjakësinë ndaj gruas që kërkonte nënës për djalin, për një garazh vrarë. E vranë nënën brenda. Nuk e di, nuk e di. Edhe askujt asgjë. Dhe pastaj flasin për besën këta. Fiks. Fiks. Ndërkohë dua të kuptoj për gjobvënien, për cilën lloj gjobvënie, se tani kush nuk po vë gjobë? Kohët e fundit ka filluar të. Të zbehet kjo puna e gjobvënies, domethënë se secili është i zoti i shtëpisë vet, nuk e kanë cek kot ato më të vjetrit. Por më herët është fokusuar më tepër te këto klubet e natës, te këto restoranet, kafet apo pjesët të cilat veprojnë shumë mirë. Sidomos edhe te pjesët hotelerike që kemi nëpër pjesën e jugut apo... Domethënë, të shohin ti ke biznes të mirë te ecën, unë vi të them çfarë? Vin në mënyrë direkte, vin në mënyrë direkte të them se edhe unë dua përqindje, se ti fiton shumë, po, të fitoj edhe unë e pak. Po, duke të kërcënuar, kupton. Faktikisht ai në po. fillimin e veta vin si me të mirë, po në qoftë se ti nuk paguan atë person, atëherë do kesh dëmtime, dëme të mëdha. Domethënë që nuk nuk mund të përfitosh pastaj ti për veten tënde. Në rast se s'paguan atë. Në qoftë se ti po, dhe punon njerëzit, paguajnë. Standard, sidomos ato që kanë biznese të mira, gjithmonë paguajnë se nuk dojnë që ta prishin biznesin e vet, ta prishin familjen e tyre apo Ata të kërcënojnë duke ditur diçka për ty apo si vijnë? Mund ta jap një shembull që është analizuar nga ekspertët e sigurisë. Mhm. Domethënë, gjobvënia si funksiononte kohët e hershme, mhm. por edhe sot si funksionon. Persona të ndryshëm, të cilët i përkasin një grupit aktual në atë zonë, për shkak se nuk mund shembull një person nga Vlora të shkojë të vë gjobë në Shkodër. Domethënë ai funksionon në atë zonën e vet, e njeh strukturën, e njeh gjithë gjeografi, pozitën gjeografike edhe bizneset që i ka. Organizohen, asnjëherë nuk u shkuar në gjobvënie një ose dy persona, gjithmonë është shkuar një grup i mirë koordinuar. Dhe pa kërcënime, takimi i parë gjithmonë është realizuar me një paraqitje miqësore, duke të ofruar ofertë. Ne për shembull të sigurojmë ty biznesin dhe për këtë tarifë ke për shembull 10.000 euro tatim mujor që duhet na dorëzosh neve. Ne ty ta sigurojmë për çfarëdo lloj problemi, për çfarëdo lloj. Në qoftë se ti nuk e plotëson atë kriter, atëherë rendin e dytë të vijnë me pasoja shumë të rënda. Para, ti duke folur mua më kujtohet vetja në Tepelenë dhe po flas për 97-ën, kur rrugët e Shqipërisë ishin të pakalueshme. Unë isha gazetare dhe ne po shkonim drejt Tepelenës ku bëhej një takim elektoral. Në makinën e Reuterit, më thanë hiq këto florin që ke në dorë, ç'florin kisha unë? Pastaj thash, po, mirë mo, ç'do do bëjnë, do marrin florin. Nejse, si përfundim na ndaloi një njeri dhe i tha që më jepni kaq lek, sepse ndryshe Ju e keni të vështirë më përpara për të vazhduar rrugën. Dhe pyetja që bëri shoferi ishte, mirë po t'i jap këto lekë ty, po nuk do më dalë njëri tjetër pastaj që të kërkojë të njëjtat lekë, domethënë kush më siguron që rruga përpara është e mbrojtur. Unë tha i siguroj, po si më siguron, tha ça t'i them unë atij kur të më ndalojë. Ah, dashke muhabeti tha ky. Dhe nuk i dhamë lekë këtij njeriut, sepse kuptuam që do vazhdonim t'i jepnim lekë përsëri, përsëri e përsëri. Me kokë në torbë e bëmë atë rrugë, shpëtuam gjallë, u kthyem gjallë. Por, këtë dua të kuptoj, besimin që ka një njeri kur i kërkojnë gjobë, që s'do t'i vijë tjetër, se ti i hap derën gjobës pastaj. Ashtu. Ashtu. Si, pse japin? Ë, pse ndodh kjo? Për shkak se personi, në rastin konkret e zëmë se unë jam biznesmen dhe të vijnë në zyrat aty. Faktikisht biznesmeni i cilit i ofrohet ky shërbim e di se me ka ka të bëjë. Domethënë nuk po, nuk merret gjithkush me gjobvënie, për shkak se nuk mund të të vijë një person, janë mbledhur dy tre persona të vinë të vënë gjobvënie. Po. Ai person i cili të lyp gjobvënie ka emër mbiemër, ka karakter dhe ka histori kriminale. Mm. Dhe prandaj personat biznesmen, njerëz të pasur që merret me me strukturë legale, nuk e njeh shumë mirë historikun e këtyre personave dhe prandaj ju dorëzohet. E kuptoj. Po flasim edhe tani, domethënë kjo vazhdon fort gjobvënia apo tani shteti ti e denoncon, e denoncon dhe shteti Rastet e fundit që prej 2020-s pas Covidit 19, rastet filluan të dobësohen. Ra një ulje drastike për shkak se shteti i tregoi, le të themi, dhëmbët në këtë aspekt dhe gjobvënia filloi të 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 dobësohet në një formë. Ekziston gjobvënia vetëm në në atyre personave të cilët caktojnë gjoba më të mëdha, shembull korporatave, firmave, të cilët ju ofrojnë mbrojtje, po ka edhe raste nga analiza të shumta të huaja, ku gjobvënia kërkohet edhe vetë nga bizneset. Për shkak se unë si një biznesmen, analizat që janë bërë, del që unë si një biznesmen kërkoj mbrojtje, siguri, për shkak se ekziston një grup ende më i fuqishëm që mund të më dëmtojë mua si biznes dhe kështu unë mbrohem me emrin e personit në fjalë. Prandaj ka pasur raste konkrete ku edhe vetë bizneset kanë kërkuar me me një farë forme sigurimin e jashtëm të tyre. Ndërkohë, duhet të paguash sigurimin e brendshëm, sigurimin e jashtëm. Nuk e di ç'i ngelet një biznesi për të vazhduar, vetëm në qoftë se biznesi ka ka çfarë të fshehë, domethënë, që e bën këtë pagesë. Nuk e di, nuk e di çfarë të them. Por ndërkohë, Shqipëria është përsëri numri 1 këtu, Maqedoni Kosovë. Ku ka para, ka dhe probleme, domethënë? Shpesh, shpesh ndodh, domethënë se dallojnë ato, sa i përket gjobëvënies, po besojmë se përsëri Shqipëria është më tepër për shkak të bregdetit shqiptar. Bregdetit. Më shumë biznese. Po, Hoteleritë më tepër, kafet më tepër, domethënë Shqipëria njihet më herët është përmendur si edhe Tirana besoj se ishte përmendur si është duke u shtyrë me Barcelonën për shkak të kafeve të shumta, që janë kafiqe të shumta që janë hapur e edhe kjo e gjithë kjo shtyn deri te ajo. Ke lëndë të parë, domethënë ka treg. Lënda e parë ku është, që aty vazhdon edhe puna. Por shteti është fuqizuar apo do ky është gjithë problemi. Sa të fortë e ke shtetin dhe sa bashkëpunues e ke me krimin. Domethënë, kur ka një të sëmur, është çështja sëmuri bashkëpunon me sëmundjen apo me doktorin. Dhe këtu është pyetja. Biznesi bashkëpunon me gjobëvënësin apo me shtetin? Këtë dua të kuptoj, si ndihet në. Kemi raste, kemi raste ku ai person i cili ndihet se do të do të merr një gjobë nga një person tjetër, ai e denoncon në polici. Por shumicën e rasteve edhe nuk denoncojnë për arsye se pasiguri çka ekziston nga ana e shtetit, domethënë. Ka pasur që edhe këto grupe janë të lidhura me me organet e rendit. Ka raste të dokumentuara dhe prandaj e din që me ato denoncim vetëm mund ta përkeqësoj punën se sa t'i ndihmoj. Rritet gjobëvënia tani, prej 5000 ose 10,000 euro bëhet. Meqenëse fole, thot ai, tani shkon kaq. Tani shkon ndryshe. Ose të bëjnë ndaj ndonjë dëm tjetër, dëm tjetër pronësor, çka ti vetë je i detyruar që të kërkosh falje dhe ta vazhdosh mënyrën se si rutinën se si dëshiron ai person të cilën ke bashkëpunuar. Se tani po na ligështoni fare, vetëm raste të tilla ka, s'ka raste që kanë denoncuar edhe në rregull shteti të ka futur në burg, domethënë këta njerëz gjobëvënësit i ke të gjithë tani në Ne po flasim për aspekt. Të muhabet qeli. Ashtu, ne po flasim për aspekt shkencor, domethënë rastet që cilët e, e kemi e kemi e kemi përbërë librin dhe botimin. Ë përgjithësi ka pasur edhe plot raste të cilat të dokumentuara, të cilat jo vetëm për të gjobëvënia, por edhe të vepra të ndryshme penale, domethënë të trafikimit drogës janë kapur sasi të ndryshme narkotikësh, edhe vepra vepra shumë të tjera, domethënë Ne i kemi dokumentuar ato raste që na interesojnë për studimin e kësaj dukurie, të themi. Mhm. Dhe unë mendoj, nga analiza që kemi bërë, bile mendoj që është dhe ide shumë e mirë për luftimin e krimit të organizuar. Gjithmonë ka institucione, ka prokurori, gjyqësor, polici, organizata që po më e rëndësishmja që doli kohën e fundit nga analiza e të huajve dhe duke e konsultuar edhe me kolegë të tjerë, mhm. sidomos me Shqipërinë, kohën e fundit unë mendoj që Krijimi i një institucioni siç ishte SPAK-u, mendoj që arriti atë nivelin e duhur dhe i tregoi krimit të organizuar, korrupsionit, atë vendin se ku duhet të jetë, edhe pse ka shumë punë për të bërë, ka edhe shumë arritje tjera për të bërë, por u krijua te populli se ka dikush që të të komandon, të ta tregon vendin pasi ke bërë atë vepër penale apo pasi je kyçur nëpër këto struktura kriminale. Domethënë, edhe dosjet më të vjetra para 20 vjetëve janë rikthyer dhe janë shqyrtuar. Dhe ne plus kemi pasur edhe vlerësim nga vetë SPAK-u, ku cili do të jetë në botim të librit tonë. Kemi marrë vlerësim edhe nga drejtori aktu, aktual, domethënë që është nënshkruari zoti Dumani, i cili na ka dhënë vlerësim për punën tonë kërkimore dhe na kanë ofruar mbështetje për çdo informacioni. Pra mendoj që edhe shtetet tjera rajonale me krijimin e një institucioni i cili le të themi nuk është i komanduar nga qeveria apo nuk është i komanduar nga organet e rendit të mbrendshëm, partitë politike në përgjithësi, mendoj që mund të ketë shumë efekt për luftimin e kësaj dukurie kriminale. Pra, janë institucione të cilat nëse fuqizohen dhe arrijnë të krijojnë frymën e besimit, atëherë i sëmuri do bëhet me doktorin dhe jo me sëmundjen, nuk do dorëzohet. Kjo është e gjitha që ne presim. SPAK-u apo të ngjashmit e tij, institucione të jashtme apo fuqizim të institucioneve së brendshme, mjafton që të fuqizohet besimi tek shteti. Pushtetet shkojnë e vijnë, ajo që ngelet është besimi i njerëzve tek shteti i tyre. Ky kthehet pastaj në në besim për të qëndruar në vend apo për t'u kthyer në vend. Kështu që unë uroj shumë që djem si ju të shtohen, edhe pse s'më pëlqen kjo fraza, kur dëgjoj ndonjëherë, oh, 10 si ju, po pse 10 si ju, janë 2 si ju, bravo ju qoftë, që bëni libra, që që e besoni, Që jeni me doktorin, që jeni doktori dhe nuk bëheni me sëmundjen. U shtofshin. Faleminderit shumë. Mundësitë. Faleminderit. Mundësitë që të që ju t'ia dilni dhe urime për librin tuaj. Mezi pres ta kem në dorë. Bravo. Faleminderit. Faleminderit. Bravo Riadi dhe Jetoni, kënaqësi që ju pata sot dhe kënaqësi që të kem Vajza dhe djem, kudo që shkëlqejnë. Unë besoj fort tek rinia, besoj në çdo kohë, sepse rinia, përveç. mundësisë për të qenë më profesionale dhe më e përshtatur me kohën dhe me ritmin e kohës, ka gjithë energjinë dhe idealizmin që duhet në raste të tilla, se po, ke nevojë për idealizmin e rinisë. Andaj ju keni diçka që nuk e fati ta kesh gjithmonë, ndonjëherë shuhet me moshë, ndonjëherë s'e ke kurrë. Lum ju, edhe ne që do jemi në dorë të djemve dhe vajzave që do e dalin ta mbrojnë këtë tokë, ndryshe nga ç'kemi bërë ne deri më tani. Dhe kur them këtë tokë, kam parasysh shqiptarët edhe shqiptarinë kudo që është, Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut, Mal të Zi, kudo ka shqiptarë, kudo ka Shqipëri e ti. Faleminderit.